Shkrujta. Ja kolën e shita. E mora kesh. E bravo të koft, bre Gent. Ti na nxjerr prej krize. Gent, ma kisha dasht me të pa një herë n'jetë, veç kështu tu e lëshu veten fort për qef. Hiq mos m'u marrë me kurgjo. Veç me nejt. Mos me lodhë kryt pa lidhje. 80.000 i ki për koston e bankës, këtë muj edhe mujin tjetër. 50.000 i ki dy... Pak, prit veç pak. E kreve. Po. 50.000 i ki dy furnizues të mallit. Jam në zyre, Ardioni as Genti s'jon këtu, e, e kom rastin me folë. Po mos harro, duna mi marrë pare sa më shumë, para se më kufillaj. Çka bre? Me motër kesh të folë? Tash po shihet që në zyre po bëhet biznes i madh. Po shihet. Veç shpresoj që jo veç për fjalë qysh ja ki zanat. Çka dush bre Leartë? Qa po don? Shkojmë Milano një herë. Rrim aty bashkë veç na dy. Edhe masnej edhe këto net tjera bashkë veç na dy. Provoje pra. A e din sa kohën ta kum dhonë? Ka je ka rrinë ti të nditën bre? Hajde mos u nervozo. Kom bo plan gjithçka për neve. Veç sa ti vjen rani. Krejt qa kem fol, ka mu bo qashtu. Jo, jo, si e bank. Po je mashtrus. E nëse nuk kryen krejt senet tona, krejt çka di për ty, ka me dalë. Çfarë po guxon me më kërcënu kështu? Çka u bë? Hajde të kallzoj. Furnizues tu na kërcënu me mbyllje. Banka tu kërku këstin. Punëtorët pa rroga. Apo dhe alo? Po kam o Gent, i kam paret, po s'po du mi dhonë edhe pak. Le të presin. Kqyre Zoj. O, zemër që jeti. Kqyre që të kom pru. S'po shkon puna në firmë, telashet. Leart, ti je arsyeja që rri kaq fort. Pa ty s'di çka kisha bo. Boll kom ni premtime deri tash. Tash po du vepra, jo veç fjalë. Deshta me të kërku, i kem do shpenzime. Shpia ka nevojë për një rregullim, e djali po lyp laptop për shkollë. E bon tash jem pak keq. E di që ki nevojë, po s'po kom mundësi me kry sot. Tash je me mu. Le t'jetë kjo jeta jonë. Pa telashe, pa fjalë. Jemi veç unë edhe ti. Leart, ti je krejt që kom. Se ti s'je kurrë me mu. As me lujt, as me marrë prej shkolle, as kurgjo. Joni ti e din që babi ka shumë punë edhe është n'zonë. Edhe sot mami tha që je lodhë. Po unë kam nevojë për ty, babi. Po të premtoj që qësi here s'kam me harru. Edhe kam me ardhë aty në rresht të parë me të këqyrë. Re ka punë po baba te shoku vijnë me ta. I qojnë, i marrin e lujnë bashkë. Unë jam veç me veten tem. Tash i ka streset në firmë, me banka. Krejt lart shkojnë kërkesat tona, se i dokën të vogla. Era, të kom thonë shumë herë, kur ja marrim krejt qa duhet, i japim fluturim, as nuk e shohim ma. Koha nuk pret Leart ma. Duhesh me vepru tash. Nuk du më pritje. Po, po munona, po shumë vështirë, shumë rrezik. Kam me t'i dhonë 5 urdhna, një për një nuk du asnjë pytje. Në ne. Shtirë sikur hala je e përkushtume, po kurrë mos e le me dyshu. Rrej, kesh, ngushtohu afër tij. Sa ma shumë që të beson, aq ma lehtë e rrëzon. Gjej dobësitë e tij. Alkoholin, grun, djalin, familjen, hajnin. Çka do që ka në lëkurë? A nuk është pak e tepërt? Tash pa pytje. Për fund, kur ai të bjen n'gojë ty, ti nuk duhesh me pas mëshirë. Duhesh me ia shkel andrat. Shkatroja krenarinë para krejtve. Duhet me kuptu çka është me djeg për s'gjalli një njeri. Tash pa pytje. Hec vazhdo.